një moshë shumë të re. Ai u bë një figurë frymëzuese për ne më të rinjtë në atë kohë, si kryetari i Bashkisë Gjirokastrës. Një punë që e bëri me shumë sukses. Dhe ajo ishte edhe baza e përzgjedhjes tij mes shumë shumë kandidatura në atë vit të çmendur të Shqipërisë, në 97, për të krijuar një qeveri të pajtimit edhe të stabilitetit. Detyrë që ai e bëri në mënyrë të jashtëzakonshme. Pasi e dim të gjithë se sa i ndarë e polarizuar ishte vendi, dhe po kështu unë kam edhe një kam shumë kujtime të veçanta me të për arsye sepse ai gjithmonë ishte një përkrahës i të rinjve dhe gjithashtu ishte edhe një figurë tepër sportive, shumë i dhënë mbas sportit, edhe kjo na bashkonte. Dhe tjetra që do të vlerësoj është se ishte shumë njerëzor, ishte njeri shumë bujar, shumë zemërgjër, ishte tolerant dhe dinte të dallonte dallimet politike nga raportet shoqërore dhe njerëzore, gjë që është e rëndësishme shumë për gjithë ata që jemi politikë.